Vetëm pak orë na ndaj nga ndeshja e rëndësishme e cila do të luhet sonte në mbrëmjen e Elbasan Arena. Skuadra jon kuqezi do të ketë kundërshtare ekipin e Serbisë. Një ndeshje e shumë pritur kjo për të gjithë kombin shqiptar, duke ndezur po ashtu emocione të forta tek të gjithë. Në qytetin e Durrësit tashmë simpatizanët e kësaj ndeshje kanë bëritur dhe janë duke u bërë gati që të shkojnë drejt Elbasanit, qytetit ku do të zhvillohet kjo lojë kaq e rëndësishme për t'i dhënë mbështetje kombëtares son. Të pyetur nga televizioni Adrianet për pritshmërinë e kësaj loje dhe nëse duhet të ruajmë qetësinë tonë duke treguar që ne jemi qytetarë europian, tifozët kuqezi shprehen se një fitore e thellë do t'i bënte krenar ata dhe te masë të lumtur, dhe shprehen të gatshëm për të ruajtur qetësinë dhe për të ndjekur këtë lojë me vëmendje të madhe dhe shumë sportivitet. Djema, vetëm pak orë na ndajnë nga ndeshja Shqipëri-Serbi, një ndeshje shumë e rëndësishme. Çfarë mendimi keni ju rreth kësaj ndeshje? Ne jemi shumë të gëzuar dhe mezi po e presim ndeshjen që ta shikojmë. Edhe ne duhet ruajmë qetësinë që të ndeshjen pak ta fitojmë se Serbia s'na mund dot. Ndeshje historike le të themi. Është një ndeshje gigante. Është e sigurt se ajo Shqipëria do fitoj, s'ka shanse tjetër. A do shkoni ju në stadium apo do qëndroni nëpër lokalet e lagjës? Jo, në lokale jo, po të pak një shesht mas ose një pjasë le të themi. Ne jena bo gati për më shku në Tiranë, se nga presin të shok tjerë që jemi gjithë gati një grup prej 15 vetash, a do shkojmë ta shikojmë Tiranë. Gjithë. Loja duhet zhvillohet njëherë në kushte tepër normale, jo e acaruar midis atyre dhe midis nevej. Është loj ndërkombëtare që lozet në gjithë botën dhe të mos ketë pikpamje politike kjo punë, e pikpamje acarrimi, se serdhi kryeministri Vučići për arsyet e tij, i di ai ato, edhe kryeministri jon, ato nuk na hyjnë në punë nevej. Ne duam një loj si qytetar të kënaqemi, të lozet mirë, të dalin të takohen me shoqë dhe ky është dëshira tani imja personale, pa tjerët nuk e di se që mendim mund të kenë. Fitore, se zbon, fitore duhet se zbon. Po një mesaj për shqiptarët, për të gjithë tifozët që do jenë të pranishëm në stadion? Ta cilën sa më mirë, edhe kur më e neshja të dhinë me atë buzë me të gjithë, po staj. Po, sigurisht që po, sepse me këto kushte që nga kam vonë, nuk kemi në kone e mvjerit, këpëta nga kam bo, do të me hynë stadion që mjesë, sepse regullet janë shumë të qia. A do shkone ju në stadion apo do të ndishtë në lokale? Jo, në stadion kemi përre biletat për këtë punë. Okay, një mesaj atëherë? Sa më shumë fitore, kurajo dhe gjitha, dhe sa më shumë tifozlik. Tregojnë kulturën më demokratike që duhet të tregojnë. Ky është momenti që ne duhet të tregojmë serbe dhe gjithë Evropë, se gjithë dashamirës dhe të futbolit, se si duhet futbolit, me dashamirësi e me mirë kuptim. Ne do t'i tregojmë në këtë ndeshje, pa tjetër. Dhe do t'i shmangëm shdo pasoj. Besoj është kultura e pa diskutushve shqiptarve që duhet të tregojnë në këtë rast. Ne e vim nga Kosova, e kemi arë për ta për ndeshjen, e jemi organizu shumë mirë edhe presim me fitu Shqipnia. Në gjithë jeni nga Kosovë? Po. Keni ju një mesaj për komtarën shqiptarën? Kena me fitu. Kena me fitu. Presim fitura dhe ju dëshiroj një loj sa matë mirë. Po një mesaj për tifozët të cilë do të jenë të pranishëm në stadium, a keni? A duhem ne të arruajmë qëtësin? Po. Jo, qëtësin nuk ka me rujtë për Shqipnien, kena me kol kejt. Do fitoj një tërë, do fitoj ne, vetëm të ruajnë lojën deri në fund, mos ta dozojnë, se gjithë nga kemi humbur minutat e fundit. Shqiptarët janë mobilizuar dhe do fitojnë. Siç vihet re, një numër i madh tifozësh gjenden tashmë në Durrës për t'i dhënë suportin lojtarëve tan dhe jo vetëm. Nuk na mbetet gjë tjetër veç se t'i urojmë fitore skuadrës shqiptare në këtë përballje jo pak të vështirë.